Fenomeni largimit e shqiptarëve është denoncuar nga Partia e Lirisë, antarja kryesisë së Partisë Lirisë, Ismeralda Saidolli, në një dalje për mediat, theksoi se ky fenomen është shqetësues në qytetet e vogla ku papërgjeshmëria e qeverisë i shtyn të rinj që të braktisin familjet e tyre. Shifrat e zyrës europiane për azilantët që e rendisin Shqiprin të parën në rajon sa i përket kërkesave për azil në vitin 2022, përbën një këmban alarmi për Partinë e Lirisë. Antarja kryesisë së Partisë së Lirisë, Ismeralda Saidolli, tha se kjo vjen për shkak të keq qeverisjes së rilindjes, për të cilën qytetarët duhet të japin përgjigje në zgjedhjet e 14 majit. Ti fenomeni nuk i ka shpëtuar as qyteti Korçës, ku qindra të rinj largohen çdo ditë. Shkollat dhe gjimnazet gjithnjë më shumë po i frekuentojnë më pak nxënës. Disa dekt universitetit janë mbyllur dhe shumë të tjera rrezikojnë të mbyllen. Fshatrat dhe qyteti janë zbrazur nga të rinjt dhe gjithë kjo vetëm si rjedhoj e papërgjeshmërisë dhe dashakeqësisë të rilindjes. Si antare kryesisë e Partisë së Lirisë dhe përfaqësuese e qarkut të Korçës, i bëj thirrje të gjithë qytetarëve shqiptar që në 14 maj të japin përgjigjen e merituar qeverisë së rilindjes. Sipas kësaj partie, 14 maj do të rikthejë jo vetëm pluralizmin në pushtetin vendor në të gjitha bashkitë e Shqipërisë, por këshillat bashkiak do të mbushen me të rinj.